Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Video e sotme, si që patë edhe në titull, është një Q&A, ku unë do t'ju përgjigjem të gjitha pyetjeve që ju kishit rreth meje. Pra, kjo është tema dhe unë do t'ju përgjigjem këtyre pyetjeve. Pyetjeve të tjera që më kanë ardhur, si për shembull skincare, po mendoj që të bëj një video më vete, duke u përgjigjur të gjitha pyetjeve që keni për skincare dhe të ndaj eksperiencën time, pasi janë të shumta, edhe unë ju përgjigjem her pas here dhe ndonjëherë më duket vetja si e përsëritur kur them të njëjtat gjëra. Kështu që nëse doni një video të tillë, komentoni poshtë. E kjo video do të jetë vetëm për pyetjet që ju kishit rreth meje. Do ta filloj me një prezantim të vogël dhe ky prezantim do t'ju përgjigjet edhe shumë nga pyetjeve që ju më kishit bërë. Atëherë, si fillim, unë quhem Regana, jam 29 vjeç dhe jam nga Tirana. Jam e martuar dhe jetoj me bashkëshortin tim dhe dy maçakot e mi dhe nuk kemi ende fëmijë, sepse mendojmë se nuk është ende koha e përshtatshme për neve. Tani le të fillojmë me pyetjet. Atëherë. Pyetësoren unë e bëra si në Instagram, ashtu edhe në YouTube. Që të fillojmë me pyetjet e Instagramit, do mundohem të përgjigjem sa më shumë pyetjeve të jetë mundur, pasi më kishin ardhur shumë, edhe nuk dua që kjo video të jetë shumë e gjatë, por do mundohem. Pyetja e parë që do t'i përgjigjem është, sa maçok ke dhe si quhen? Unë kam dy maçok, i pari quhet Ginger, do mundohem t'ju fus një foto, pasi nuk i kam me vete këtu tani, nuk i mbaj në studio sepse më bëjnë shumë rrëmuj, kështu që janë duke fjetur nga dhoma e gjumit. I pari quhet Ginger, është 3 vjeç edhe është i adoptuar. Dhe i dyti quhet Mojo dhe është 2 vjeç dhe është i shpëtuar nga rruga. A mendon të bësh dhe vloge përveç këtyre gjërave të make-upit? Po, mendoj se ka ardhur momenti tashmë që të bëjmë edhe vloge dhe po mendoj seriozisht këtë gjë, por dua të sjell diçka të bukur edhe më profesionale nga vlogjet që jemi mësuar të shikojmë. Në cilën mosh ke filluar të bësh make-up? Je shumë e mirë. Po, faleminderit shumë edhe ju jeni të gjithë shumë të mirë. O, faktikisht kam filluar të bëj make-up që ku kam qenë në gjimnaz. Do me thënë, gjithmonë kam qenë e dhënë për të bërë make-up. Bëja make-upin tim shumë mirë, bëja dhe make-upin e shoqeve. Ndërsa që kam filluar të bëj make-up profesional, kam diku tek 4 vjetë po bëhem. Po. Pse s'poston foto me burin tënd kur, jemi kurios të shojmë si duket. Atëherë, përsa i përket feedit të Instagramit, pra pjesa kryesore, unë mundojmë të mbaj kryesisht profesionale dhe nuk më pëlqen shumë të postoj gjëra nga jeta ime personale, por në story postoj shumë gjëra personale, e kam postuar edhe bashkëshortin tim, ndoshta ti e një ndjekse e re dhe nuk e ke parë. Gjithashtu, nëse jeni kurios ta shikoni, unë kam bërë dy vlogje, kur kam qenë nomad, dhe gjithashtu dhe aji është pjesë e vlogut, bashkë me motrën time dhe kunatin, kështu që mund të shikoni pak nga jeta ime dhe nga njerëzit e mi të afërt. Ku ke qenë në shkollë të mesme? Shkollën e mesme unë kam mbaruar tek Sinan Tafaj, i kisha afër shtëpisë. Çfarë synon për veten tënde në të ardhmen apo je kënaqur me këtë që po bën? Atëherë, faktikisht jam e kënaqur me këtë që po bëj, jam e kënaqur me ecurin e kësaj gjëje, kështu që
kam investuar shumë për këtë gjë, mos mendoni se të bësh video në YouTube është e thjeshtë dhe është lirë. Kështu që mendoj se po arri diku edhe kësaj dua ti vazhdoj, shpresoj që kanali im të rritet akoma më shumë dhe dua që më vonë të sjellë edhe gjëra më profesionale. Dhe gjithashtu un kam firmën time të gjërpikëve Falco, të cilën gjithashtu e dua shumë dhe kam me shumë pasion, kështu që po përkushtohem, kam investuar edhe aty, edhe shpresoj që edhe ajo të rritet akoma më shumë. Dua të sjell modele të reja, dua të sjell aksesor, do të them shumë gjëra që duan për qërpikët falcë, dua ta bëj pak a shumë si Lili Lashes. Cila është gjëja që urren te njerëzit e cila është gjëja që vlerëson më shumë tek ata? Pyetja është shumë e thellë kjo. Por unë do mundojmë të përgjigjem shkurt, pasi dua të përgjigjem edhe pyetjeve të tjera. Një nga gjërat që urrej më shumë tek njerëzit është kur marrin konfidenca më shumë se ç'duhet. Kjo gjë nuk më pëlqen shumë dhe kur e ndjen veten në të drejtë për të gjykuar jetën e tjetrit. Kjo është një gjë që e urrej shumë. Cila është gjëja që vlerëson më shumë tek ato? Një nga gjërat që vlerësoj më shumë tek njerëzit është kurajo për t'u dalë gjërave përballë, për t'i thënë gjërat troç dhe ashtu siç e mendojmë, ashtu siç janë. A do bësh ndonjëherë video me make-up collection? Po, do bëj video me make-up collection, po prisni, pasi dua që të mbaroj dhe mobilimin e studios, dua të jetë çdo gjë perfekte. Nëse punon, çfarë punon? Kjo është puna ime, unë jam youtuber, kam edhe firmën time të qërpikëve Falco. Këtë bëj. Si të lindi ideja që të bëhesh youtuber? Faktikisht, si ide, e kam pasur shumë më përpara, rreth 8 vjetë përpara, kur kam filluar të shikoja video në YouTube. Por sigurisht që mendoj se çdo gjë vjen në momentin e duhur, kur më dha mundësia e fillova. Kështu. Cila ose cili është youtuberja jote e preferuar? Këtë fjalën e preferuar unë kam pak kështu, sepse unë zakonisht nuk kam gjëra të preferuara, më pëlqejnë disa gjëra për gjëra të ndryshme. Dhe gjithashtu dhe kam disa youtuber që më pëlqejnë për gjëra të ndryshme, por po veçoj diko për ju tani, Carly Bajbe, pasi ajo ka qenë e para që unë kam ndjekur dhe ajo ka qenë në fillimet e saj atëherë, edhe më pëlqen shumë si personazh, është një person shumë pozitiv, shikon vetëm punën e vetë, nuk merr pjesë të këto dramat dhe nuk është money hungry si shumë youtuber, sidomos të youtuberët e rinj janë shumë. Kështu që do veçoj atë. Jemi dhe moshatare dhe të dyja kemi macë, na pëlqen shumë macë. A e kishe të vështirë në fillimet e tua si youtuber të shfaqeshe në YouTube? Po, e kam pasur shumë të vështirë në fillim, po dhe tani nuk është shumë e thjeshtë. Të dalësh përpara, të dalësh në internet përpara shumë njerëzve që nuk e njeh, nuk e di kush të shikon, nuk është shumë e thjeshtë. Dhe më pas të presësh komente që mund të jenë pozitive, mund të jenë edhe negative, kështu që ka qenë shumë e vështirë dhe është disi e vështirë. A je penduar ndonjëherë për diçka dhe pasi e ke bërë, je ndjerë keqë?
Të them të drejtën, unë mundon të mos i hy as kujt në hak, kështu që nuk mbaj mend të kem bërë diçka të keqe që mund të jem penduar më pas. Dhe zakonisht jam person që i marë për si për gabimet e mija. Kur ashtu që kam bërë gabim, mundohem të shlyja të gabimin, ose t'ja bëja ti personit që mund t'i kem bërë pa drejtësi të ditur që unë e kam kuptuar gabimin dhe kërkoj ndjesë. Kështu që nuk mbaj mend të kem bërë diçka për t'i hyrë dikujt të hapë. Mundohem t'jem gjithmonë e drejtë. Por jam penduar për ndoshta disa njerëz që i kam dhënë më shumë konfidenca se ç'duheshin. A të kanë tradhtuar ndonjëherë në jetë, jo vetëm në dashuri? Në dashuri jo, po jetë tradhtuar. Jam zhgëdhyer nga disa njerëz, po, në qoftë mund të konsiderohet si përgjigje. Ëndra jote më e madhe që nuk e ke plotësuar akoma. Faktikisht jam drejt plotësimit të ëndrave të mia. Nuk e di, do një gjë tjetër që të doja të bëja, janë masterklase, do kisha shumë qef që në një të ardhme të kem mundësi të bëj masterklase. Do me thëmë t'ju shpjegoj më nga afër eksperiencat e mija çdo gjë që di, që shpresojmë që kjo të bëhet, dhe do doja që më vonë të rifiloja gjithashtu të bëja make-up për nuset, pasi ka një pjesë të veçantë. Cila është kënga jote e preferuar? Nuk është se kam një këngë të preferuar të gjitha kohërave. Do me thënë, një javë mund të fiksoj me një këngë, një javë mund të fiksoj me një tjetër, që shë ndryshon. Për momentin jam fiksuar me Tony and I, më duket, Dance Monkey. E adhuroj atë këngë dhe dëgjoj gjatë gjithë kohës. A merë lek nga YouTube-i? Jo, akoma nuk kam filluar të marrë lek nga YouTube-i. Çfarë shenjë horoskopi je dhe a stresohesh shpesh? Unë jam gaforia dhe po, stresohem shpesh. Gafore janë shenja shumë të stresuara, pasi marrin për si për jo vetëm streset e veta, po edhe të personave që kanë pranë. Kush ta ka vendosur këtë emër kaq të bukur dhe të veçantë? Dhe a ke ndonjë pseudonim që të thrasë në përditshmëri? Faleminderit shumë. Emrin ma ka vendosur mami. Mami im ka qenë mësuese letërsie, kështu që lexonte shumë libra. Dhe emrin e ka shkëputur nga një libër i Shakespeare-it, Mbreti Lir. Ai kishte tre vajza dhe njëra nga këto vajza quhej Regana. Dhe mami tim i pëlqeu shumë ky emër dhe ma vendosi. Dhe nga këto që pash, nga këto informacionet, kuriozitetet që pash, po shikoja në internet se cili ishte kuptimi i emrit tim, i emrit Regana, vinte nga gjuha garlic e vjetër dhe do të thoshte mbret i vogël. Pseudonim normali që kam, njerëzit e afë, motra ka pseudonimin e vetë, mami më të pseudonimin e vetë, po në qëfë se ideja jote ishte se si më thrasin shkurt, shkurt më thrasin Regi. Si e njohun me bashkëshortin? Unë me bashkëshortin tim jemi njohur shumë të temë për para, unë kam qenë në gjimnazë, a i ka qenë në shkollë të lartë edhe frekuentonin të një tatë kafe. Kështu që u njohëtëm, u bëm shokë, më pas u lidhëm, u fejuam, u martuam. Sa subscribers a ke pas kër e ke postuar video në parë? Kër kam postuar video në parë, kam pasur diku tek
100 subscribersa. Po, dhe avash avash e kam rritur vetë kanalin tim, pa pasur mbështetja, po pa më bërë share ndo kush. Firma jote preferuar e make-upit. Sërisht, nuk kam një firmë të preferuar, por firmat që më pëlqejnë më shumë janë Huda Beauty, Fenty Beauty, Anastasia Beverly Hills, Kylie Cosmetics. Sa e gjatë je? 1.59? 1.60 me mikë e bëjmë? Ku e ke mësuar make-upin? Si që thash dhe më përpara, unë gjithmonë kam pasur dorë për make-up dhe kam pasur një dorë goxha precize. Gjithashtu edhe videot në YouTube ndihmuan që unë të perfekcionohesha akoma më tepër dhe për ta bërë akoma më profesionale, kam bërë edhe një kurs, pasi është ndryshe kur një person profesionist që ka vite që merret me atë punë, të drejton, të mëson, do me thënë shumë gjëra që ti vetë mund të mësosh vetëm me anë të eksperiencës dhe gabimeve që bën, profesionisti ti shpjegon direkt që ti të evitosh të bësh këto gabime dhe të duhet më te përko për të bërë më e aftë, si të thuash. Kalojmë tek pyetja e fundit. A ke ndonjë operacion plastik në fytyrën tënde të bukur dhe nëse s'ka çfarë do doje të bëje? Faleminderit shumë për komplimentin. Jo, nuk kam asnjë operacion plastik, as në fytyrë, as në ndonjë vend tjetër. Thjesht kam bërë një lip injection, një injekcion buzësh, gjysëm shiringe juve derm, edhe kaq, s'kam bërë asnjë gjë tjetër. Nuk do doja të bëja gjë, jo operacione, ndoshta më vonë sigurisht që do bëj botox për rrudhë, po operacione jo. Edhe nuk jam kundra operacioneve plastike, përsa ko bëhen që të duken natyrale dhe që nuk e teprojnë. Në qoftë se dikë e bën të lumtur dhe mua nuk më prish asnjë lloj pune, pse jo? Këto pra ishin pyetjet, shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe shpresoj t'ju jetë shuar pak kureshtja rreth meje. Ju lutem mos harroni të bëni subscribe që të më supportoni për të bërë akoma më tepër video, like nëse ju pëlqeu kjo video, gjithashtu më bëni share me shoqet tuaja dhe gjithashtu nëse keni Instagram mund të më ndiqni edhe atje. Shihemi në videon e radhës, mirupafshim.